Çndrimi i portit më të madh të vendit në turistik ka të rritur vëmendjen edhe të specialistëve të fushës. Ishte titullari i këtij institucioni, Artjan Qirici, e cilëson të rëndësishëm këtë lajm, duke i referuar masterplanit të zhvillimit të portit të Durrësit të vitit 2007. Masterplani i zhvillimit të portit të Durrësit i vitit 2007 për 20 vitet e ardhshme të zhvillimit të portit parashikonte që në shembullin e largimit të terminalit të hidrokarbureve, i cili shkoi në Porto Romano, një nga orientimet e këtij masterplani ishte që me kalimin e kohës edhe aktivitetet e tjera, pra edhe terminalet e tjera, të zhvendosesin jashtë qytetit Durrësit. Kuptohet që ky masterplan kishte problemet e tij. Filloi mbar me le të themi ligjin për autoritetin portual dhe në vitin 2003 dhe pastaj në vitin 2004 ligji për autoritetin portual Durrës, i cili e shndroi portin në një organizëm i cili kishte si objekt administrimi, o le të themi kishte si le të them mënyrë administrimi tjetër nga shtetërori në një organizim i cili është nga përvojë më të mira mbas vitit 98 ku u dhënë në konferencën ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara për transportin dhe zhvillimin portual. Ishte ai autoritet portual. Autoritet portual që do thotë Land Lord Port, pronar i tokës. Dhe nga aty gjithë shërbimet kalonin te privati. Pra, filloi kjo përvojë mirë. U zhvillua dhe pas vitit 2005, qeverisë Nano kishte një rrugtim të mirë, zhvillime të rëndësishme në portin e Durrësit, deri kur me kontratë koncesionare ky ligj në kundërshtim me veten e tij, kundërshtoi veten e tij, le të themi orientimin bazë i cili ishte dhënia me koncesion të tipit BOT, ndërto apo transfero, dhe u dhanë tre koncesione korruptive, të cilat duket me vazhdimin e viteve, që nga viti 2013, kur ato u bën kontrata, fakti tregoi që në 5 vite, 7 vite ardhshme, investimet në port ishin zero, pasi kontrata koncesionare ishin të tipit opero transfero. Pra do të vit tek pyetja juaj, si e gjen vendimi i qeverisë këtë lajm për të gjithë ne që jemi jo vetëm qytetar, por edhe në kohë caktuara brenda dhe jashtë portit, por gjithmonë të lidhur me portin, sigurisht qyteti Durrësit dhe gjithë ekonomia e vendit tonë. Është një lajm i rëndësishëm, sigurisht thashë në fillim. I cili do sjellë një ndryshim tepër të rëndësishëm për qytetin dhe për ekonominë e rëndësishme e cila është në zhvillim të pandërprerë, të munguar, bashkëkohor, të turizmit detar dhe sidomos të mjeteve private, të cilat janë ato të cilat le të themi presojnë, dhe duhen të kapin ritmin e zhvillimit të gjithë vendit, sidomos të infrastrukturës rrugore, asaj e korridore, të cila janë projekte shumë të rëndësishme, dhe sidomos të projekteve dhe ndryshime të rëndësishme të rilindjes urbane. Por cilat do të ishin përfitimet për qytetin dhe vetë autoritetin portual nga zbatimi i këtij projekti, duke i ndarë nga njëri tjetri specialisti i fushës, vot theksin te autoriteti portual dhe sjell në vëmendje përvojat botërore. Sot i Qirici e vlerëson situatën të vështirë pasi me kalimin e të gjithë shërbimeve në Porto Romano, pozicioni i autoritetit portual humbet, pasi nuk do të ketë më fushë aktiviteti. Portin mund ta ndërtonte vetë autoriteti portual Durrës, shpjegon ish drejtuesi i përgjithshëm ekzekutiv i institucionit, i cili e lidh problematikën me faktin se çdo vendim për çdo sektor është i varur nga politika. Zoti Qirici përcakton tri shtylla kryesore që do të jepnin zhvillim autoritetit portual: shkëputja nga politika, bashkëpunimi me subjektet që operojnë në këtë hapësirë dhe zhvillimi i infrastrukturës. Janë dy gjëra të ndryshme. Shumë mirë thotë. Qyteti i Durrësit, jo vetëm qyteti i Durrësit, por gjithë vendi, ekonomia e vendit, sidomos qyteti i Durrësit, do fitojë një zhvillim të vrrullshëm, të panjohur ndonjëherë të gjithë bizneseve, të cilat janë të lidhur me portin. Po jo vetëm me portin. Ajo turizmit, aktivitetit e transportit detar, sidomos e zhvillimit të mjeteve private e tjera. Autoritetin portual është një situatë e vështirë për autoritetin portual, është shumë vështirë. Pasi me kalimin e teritorit të gjithë portit,
kështu parashikohet në hartën e sektoriale të këshillit kombëtar të zhvillimit. Harta po të shikojmë hartën e zhvillimit sektorial të bregdetit dhe sidomos të infrastrukturës portuale e zhvendos gjithë portin, madje unë shikoj edhe portin e peshkimit në Porto Romano në perspektivë të largët. Gjë e mirë do jetë pasi porti është i vogël aktualisht tani i peshkimit si territor dhe si mundësi shfrytëzimi dhe operimi. Pra, kthehemi te autoritetet portuale. Autoritetet portuale me dhënien e gjithë territorit, kuptohet që jep te privati. Përvoja e gjithë autoriteteve portuale në botë, ku aktualisht mbi 80% e formës së administrimit të porteve është në formën e landlord port, autoritet portual. Ajo është përgjese për infrastrukturën, me ligjve të çantë, si kurse jemi ne akoma, por edhe ajo shikon edhe zhvillimin. Ka autoritet portual të cilët të ardhët e tyre i kanë në bursë. Ka autoritet portual të cilët jo vetëm zhvillojnë aktivitetin e tyre në port, por më tej në terminalin intermodal, gjithashtu edhe në investimet tjera në porte të tjerë dhe në zgjerim. Janë autoritet portuale cilat jo më larg se në Itali në Bari u krijua nga Port de Levante, u krijua një port tjetër i cili mblodhi 5 porte bashkë dhe u bë një autoritet portual i fuqishëm. Në rastin konkret me kalimin e gjithë aktivitetet në Porto Romano dhe me vendimin me kontratën lidhur nga Ministria e Infrastrukturës dhe me vendimin e parlamentit të kuvendit kalimit në Porto Romano aktualisht të gjithë shërbimeve, pozicioni i autoritetit portual humbet. Le të themi jo vetëm humbet nga pikpamja e veprimtarisë, por edhe nga pikpamja praktike dhe diçka do të dyshojë në ligj, pasi nuk do ketë push aktiviteti. Është duke përgatitur një master plan. Nuk e di, të më drejtë në termet e referencës cilat janë për master planin e tanishëm, por gjithashtu bota e njefë këtë situatë të ndryshimit të ligjit apo të aktivitetit të autoritetit portual. Rasti konkret është porti i madh i Pireut. Para 5 vjetësh ai shiti aksionet, aty kishte një praktikë tjetër. Shiti aksioneve, u vlerësuan aksionet e gjithë kapitalit të portit dhe kompania Cosco kineze bleu 60% aksioneve në vlerën 370 milion euro. Po si mund të vazhdonte autoriteti portual të punonte? Ishte një mundësi sipas përvojave. Gjithë territori i cili do jepet kompanisë EMAR është rreth 80 hektar tokë, baras me 800.000 metër katror dhe me një sipërfaqe të bazenit me 67 hektar. Në qoftë se autoriteti portual do vazhdonte me ligjin, me përvojën dhe me orientimet e konventës nërkombëtare, do në rastin më praktik të zhvillimit mund të shiste këtë tokë, ose të shiste aksionit e kapitalit të kësaj tokë. Një metër katror në port vlerësohet 150 deri 200 euro dhe vlera e 800.000 metër katror është e barabartë me rreth 120 milion euro. Dhe nëse porti do merrte, pasi unë nuk e di se si është bërë marveshja e shtetit, do jepet kjo sipërfaqe free dhe do bëhet investimi apo diçka tjetër, nuk e di, por në rastet e praktikës drejtim tanishme territori ose jepet me koncesion ose edhe mund të shiten aksionet e këtij territori. Pra një vlerë e tillë nga 80 deri 120 milionë. Do ishim mjaftuar që vetë autoriteti portual të ndërtonte me një mbështetje të qeverisë shqiptare, e cila mund të shkojë 300 deri 500 milion, e ka thënë ministja Balluku, të ndërtonte një port të ri si autoritet portuar dhe të vazhdonte. Por praktika ka treguar që autoriteti portual i Durrësit e ka pas të vështirë të jetojë, të mbijetojë dhe të zhvillohet, pasi tek ne asnjëherë nuk është këput dot çdo vendim
nga sektori më i vogël deri në ministri, nga politika. Tre janë pikat kryesore të cilat do të jepin një zhvillim autoritet portual. Si do të ishin larg mentalitetit të një le të them administrimi shtetëror. Gjithë të pa diskutueshëm shtetëror. Janë që autoritetet portuale të shkaputur nga politika, të bashkëpunojnë me subjektet që janë aty dhe të zhvillojnë infrastrukturën. To janë tre shtylla kryesore ku autoritetet portuale do zhvillojnë. Në rastin konkret, ka një pikpyetje të madhe, ka një le të them një rreth të madhe sa i përket fatit të autoritetit portual, pyetja për cilën ju më bëtë. Ish titullari autoritetit portual Durrës jep rëndësi turizmit detar, i cili është i lidhur ngushtë me infrastrukturën portuale. Ky sektor, thot ai, është shumë prapa në raport me të tjerët, ndaj i duhet dhënë përparësi. Zhvillimi i sektorit të ekonomisë tregtare, të turizmit detar dhe sidomos të infrastrukturës portuale është shtetë i rëndësishëm, pasi është shumë mbrapa në lidhje me gjithë zhvillimet e tjera, zhvillimet dhe projektet të për të rëndësishme në infrastrukturën rrugore, në ta aerore, dhe sidomos të rrëlindjes urbane, duhet që ti përgjigjet pra zhvillimeve dhe gjithë perspektives dhe presionit që vjen nga kjo, ritmet e zhvillimit. Ti përgjigjet sektori i turizmit detar dhe të zhvillimit të gjithë hapësirës apo infrastrukturës portuale. Nga ana tjetër, zhvillimet e fundit dhe perspektiva e lëvizjes së lirë në 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor është shumë e rëndësishme. Shikojmë që vitin e fundit me qindra dhe mira ishin turistët serb që erdhën në Shqipëri. Dhe në Serbi ka bërë një lajm të madh bregdeti shqiptar. Gjithashtu nuk diskutohet Kosova, Maqedonia edhe më tej. Pra, gjithë kjo vjen dhe bashkohet me projektet e qeverisë shqiptare, me marrëveshjet e rëndësishme, sikurse është kjo me kompaninë fuqishme e marrë dhe me portin e Durrësit, për të dhënë një zhvillim të madh bregdetit ton, i cili nga kjo pikpamje është akoma e vjetër.